Qytetarët të cilët nuk janë pajisur ende me certifikat pronësie për tokën bujqësore që ju takon, kanë edhe 2 muaj kohë për të aplikuar pranë bashkive përkatëse. Kreu i kadastrës Artan Lame thotë se pas përmbylljes së procesit të legalizimeve, sfida e radhës është certifikimi i tokës bujqësore. Ligji 2020 i vë ka pakun përfundimtar këtij procesi, duke bërë një thirrje përfundimtare me afat 6 mujor këtyre familjeve. Duke patur parasysh që ligji ka hyrë në fuqi në 7 maj, i bie që ky afat i thirrjes të përfundojë në 7 nëntor të këtij viti. Ky ligj parashikon që brenda 6 muajve të gjitha këto familje mund të aplikojnë pranë bashkive përkatëse, duke kërkuar pajisjen me tokën bujqësore që ju takon. Pra në këtë afat 6 mujor duhet që thjesht të zënë këto familje të zënë radhën pranë bashkive për hallkën tjetër që është pajisja me AMTP dhe me tokën. Duke pranuar problemet e hasura ndër vite, Lame sqaron edhe kategoritë të tjera që përfitojnë me ligjin e ri. Ligji i ri plotëson me tokë edhe një kategori tjetër familjesh. Ato që e posedojnë tokën në fakt në fshat, se ka qenë e tyra që para krijimit të kooperativës bujqësore, por nuk kanë asnjë dokument për këtë gjë, për tokën. Gjithashtu ligji krijon mundësinë për e marrjes pronësisë së tokës edhe për disa nën kategori të vogla, të mbeturat zvarë dhe të padëgjuar asnjëherë në hallin e tyre që për vitin 91. Gjatë këtyre 4 muajve që ka hyrë në fushi ligji për pajisjen me aktet e marrjes së tokës në pronësi për përfituesit e tokës bujqësore, sipas agjencisë së kadastrës, rezulton një numër i vogël aplikimesh.